Stabi i fushatës së kandidatit Partisë Demokratike për kryetar të komunës Qendër Fredo Berberi reagon pas deklaratave dhe antispoteve të përgatitura dhe publikuara në media nga shtabi i fushatës së kandidatit Partisë Socialiste Bler Diliçaj. Sipas deklaratës së shtabit të kandidatit Berberi, ka kohë që në përfshatrat e komunës Qendër vinë poshtë e përpjet disa gazetar mediokër e as pak profesionist që natyrisht të shitur tek personin në fjalë, bëjnë pyetje provokuese për banorët e komunës, duke vënë përballë kamerave të tyre njerëz të paguar, manipulator dhe të trukuar, duke na kujtuar kështu realizimin e roleve episodike të aktorëve në filmat artistik, siç është rasti i deklaratave të zotit Panajot Balli dhe së fundmi zotit Elis Kamberi, që megjithëse tekstet e parashkruara nga këta gazetar jo vetëm që nuk bindën dot asnjëri, por përkundrazi i bëjnë ata të qeshin. Në një nga antispotet thuhet se komuna Qendër këto 4 vite është shkatruar. Kjo është një shpifje radhës, sepse harrojnë që banorët e kësaj komune i kanë syt në ballë dhe janë dëshmitar se në këto 4 vite komuna është ndërruar në një kantier ndërtimi dhe janë bërë shumë punë të mira, duke u ndërtuar rrugë të reja të ndriçuara, ujësillse e kanalizime. Në këto 4 vite u arrit edhe furnizimi me ujë të pishëm i disa fshatrave që kishin 20 vite pa ujë, si Panajaja, Hoshtima, Babica e Kërkova, që megjithëse në këto vite kishin pasur në krye të tyre burra nga këto fshatra, pritën sa në kryet komunës të vinte Fredo Berberi që të furnizoheshin me ujë. Ka disa kohë që njerëz mbështetës të kandidatit Liçaj vërtiten poshtë lartë me disa lista mashtruese përgjithësime për vetësim apo shitje të tokave nga kryetari Berberi, njerëzve me pushtet në Partinë Demokratike. Edhe njëherë po u përsërisim se nuk mund të mbushin mendjen njeriu, sepse janë vetë banorët e komunës që dinë fare sakt se zotur të pronave të tyre janë ata dhe vetëm ata. Përgjigje të qartë për këtë çështje ka dhënë edhe në raportin final Kontrolli i Lartë i Shtetit, si dhe vetë prefekti i qarkut Vlorës Eduard Veçani, duke u vënë në dispozicion të çdo banori të interesuar të gjithë dokumentacionin e nevojshëm. Në këtë antispot thuhet se kryetari Berberi ka ndryshuar disa subjekte politike. Ju atheksojmë edhe njerë se Fredo Berberi nuk ka qenë ndonjëherë dhe nuk është antari ndonjë subjekti politik, por përkundrazi ka qenë një kërkesë e vazhdueshme nga gjitha këto subjekte për fshiktuar dhe Partinë Socialiste që të mund të përfaqësoheshin me figurën e tij. Fredo Berberi ka qenë shërbëtori më i madh i komunitetit të tij, duke parë në radhë të parë interesat e komunitetit të tij dhe pastaj ato politike. I themi kandidatit Liçaj që të ketë kurajon të paraqitet me fytyrën e tij të vërtet. Le të thotë banorëve të komunës se cili është dhe çfarë përfaqëson. Mendojmë se do të ishte në të mirë të komunitetit t'u tregoj atyre se cili është niveli i tij arsimor. Le të thotë të vërtetën banorëve se nuk drejton asnjë kompani private, por është sipërmarrës i një brigade fantazm shërbimesh që merret me lyerje objektesh, punëtorët e së cilës vuajnë prej muajsh mungesën e pagave të tyre dhe kontributet e sigurimeve shoqërore. Le t'u thot banorëve të komunës se nuk ka jetuar asnjë ditë në këtë komunë dhe si rrëdhim, as që nuk e njeh fare problematikën e këtij komuniteti. Le t'u thot të vërtetën banorëve që kërkon që të komandojnë nga Tirana nëpërmjet një ish kryetari komune dështuar, që është edhe shefi shtabit të tij elektoral, si dhe nëpërmjet një ish kryetari të Këshillit të Komunës, që banorët e këtij komuniteti i njohin fare mirë dhe mbajnë mend që në këtë periudhë komuna Qendër ka qenë në ditët e saj më të zeza. Le t'u thot të vërtetën që natyrisht e dinë të gjithë socialistët se ky kandidat nuk është produkt i Partisë Socialiste, por i aferave të tij personale, ndërmjet tij dhe deputetit Eltar Deda. Le t'u thot të vërtetën banorëve të komunës dhe veçanërisht atyre të fshatit Sherisht mbi marrëveshjen e tij me kryebashkiakun Gjika për ndërtimin e landfillit, për rrjedhjen e mbeturinave dhe plegrave pikërisht në fshatin e tij. Pra, duket qartë që prej këtyre pazareve është vetë fshati i tij, ndërkohë që Fredo Berberi ka 4 vite që e kundërshton në bazë të ligjit ndërtimin e këtij landfilli në të gjitha fshatrat e kësaj komune. Dhe së fundmi, i kujtojmë këtij kandidati që për të fituar duhet të thonë e vërteta dhe vetëm e vërteta dhe jo spekulime, shpifje, mashtrime, sepse banorët e kësaj komune dinë të vlerësojnë më së miri dhe festën ta vënë sipas kokës. Dhe natyrisht, kjo do të ndodhë më 8 maj, ku banorët e kësaj komune do të tregojnë edhe njëherë se janë për vazhdimësinë dhe zhvillimin.